Në zemër të Shkodrës, një qytet i njohur për historinë dhe kulturën, ndodhet një vend i veçantë që ofron një përvojë unike kulinarie, Restoranti Italian Pasta e Vino. Ky restorant është iniciativë e çiftit të talentuar Edona dhe Andi, dhe ka rreth 10 vite që ofron shije autentike italiane, duke e bërë një destinacion të preferuar për klientët vendas dhe të huaj. Ideja na lindi në vite kur vishim të në Shqipëri me pushime, si emigranta. Dëshira më kthy ka qenë gjithmonë. Por ideja e këtij biznesit na lindi më shumë idenash, thamë po shfrytëzojmë kapacitetet tona. Kapacitetet tona ishte Edona në kuzhinë, unë menaxhimin në sallë. Ne kemi jetuar në Modena, qytetin Emilia-Romagna. Emilia-Romagna është rajoni në Itali ku pastat e freskëta janë pjata më e mirë që ata bëjnë. Tagliatelet janë emiliane. Tortellinit janë emilian. Tortellonit, pastat e freskëta. Eksperiencat që ne morëm në Itali ishte pikërisht në një lokal që i bëte vetë pastat. Aty ku mësuam edhe ne ti bëjmë, edhe prumat dituri që morëm në Itali e prumën në Shkodër. Nuk e manipulume siç bëjnë shumë të tjerë kur dalin jashtë Italisë dhe mundohen të ndryshojnë shijen në bazë të vendit, ne e lamë shijen aty ku është. Thjesht e morëm nga Modena dhe e sollëm në Shkodër. Ideja është që të sjellim atë që kena mësu atje, deri para 10 vitesh, e kena sjell mendoj se gati 100% si atje. Kur isha tu hap restorantin gjatë punimeve, kujshit rreth e përçak vishin e më thoshin që tu baj, futun këtu në Birutës, sepse është pak si jashtë rrugës. Edhe ajo ideja jeme ka kanë gjithmonë që një herë të mbin klientin lokal, mas anaj e do të kthehet vetë me kam të vetë, s'ka nevoj ma shumë. Edhe atë pres, ne njerëzit vetëm na vini një herë, kur dojnë me hangri pasta, i gjaja parë në Shkodë që i shkon në rëmend është restoranti jonë. Edona, si shefe e kuzhinës, sjell në tryezë pasionin dhe përkushtimin e saj për gatimin. Ai u përdor përbërës të freskët dhe të cilësisë së lartë, duke transformuar çdo pjatë në një vepër arti. Recetat italiane të përgatitura me një përpjekje moderne janë çelësi i suksesit të saj. Nga pasta që i prodhojnë vetë deri te pjatat e mishit, çdo shije është një fest për shqisat. Përshëndetje, unë jam Edona dhe kjo është kuzhina ime. Unë jam shefja pasta e vinos, kjo është pasioni im dhe këtu kaloj shumë kohë të ditës time. Unë punoj bashkë me bashkëshortin tem Andin dhe këtu kemi 10 vite që kemi hapë restorantin tonë të cilë ka kaj një risi për Shkodrën. Ofrojmë një shërbim që nuk është në gjithë Shkodrën, pasat fresta, risotto, mish. Ne kemi si një risi në Shkodër, të cilët e kemi mësu në Itali në vite. Është një ushqim italian që shkodranët e preferojnë shumë, në fillim nuk e kanë njohur, por avash-avash ne i kena bërë që me hinë e zemrët e tyne, në shijet e tyne, dhe sot ato e preferojnë shumë dhe jemi shumë falenderues për ato që ne na ofrojnë. Andi, menaxheri i restorantit, ka arritur të krijojë një atmosferë mikpritëse dhe të ngrohtë ku çdo klient kërkon të rikthehet. Ai është i njohur për shërbimin e tij të shkëlqyer dhe përkushtimin për të siguruar që çdo vizitë të jetë një përvojë e paharrueshme. Duke u përkushtuar që të sjellë klientëve një përzgjedhje të gjerë të verave italiane, Andi ka arritur të krijojë një harmoni të shkëlqyer mes ushqimit dhe pijes. Turistat kërkojnë një kuzhinë ndryshe nga tipikja, ndoshta shumë recepcione na këshillojnë, pastaj TripAdvisor, Google jena shumë mirë me recenzionet e klientave të huaj. E vetmja gjë italian kur na vijnë fillim janë kështu. Stu kujtojnë se vetëm në Itali hahet mirë italisht. Kur provojnë, mos ana i shef 2-3 herë është që të vijnë këtu. Për shembull, komplimenti më i bukur që kam marrë nga një italian është mi hai fatto pensare alla mamma, che kujtu nonën. Për ne është arritje e madhe, se ne bëjmë një kuzhinë thjesht, genuine, të shtëpisë, italiane. E modernizuar në restorant, po ajo është, nuk është as më shumë, as më pak.
Suksesi I restorantit Pasta e Vino nuk vjen vetëm nga shija e shkëlqyer, por gjithashtu nga lidhja e fortë që çifti ka krijuar me klientët e tyre. Shumë prej tyre rikthehen her pas here, duke e bërë restorantin Pasta e Vino një vend të preferuar për eventet speciale, darkat familjare apo thjesht për të shijuar një vakt të mrekullueshëm. Me një ambient të ngrohtë dhe një dizajn elegant, Pasta e Vino ka arritur të jetë një vend ku tradita italiane takon kulturën shqiptare, duke ofruar një eksperiencë unike. Çifti Edona dhe Andi kanë krijuar një oazë shijesh dhe ngjyrash në Shkodër, ku çdo pjatë është një histori dhe çdo darg është një festë. Për ata që kërkojnë më shumë se një vakt, Pasta e Vino në Shkodër ofron një përvojë të plot, duke e bërë këtë restorant një destinacion të pakonkurueshëm në botën e kuzhinës italiane. Shqipëria është një vend në rritje. Ku shkon nërmend më kthy? Duhet më kthy edhe me pas ide të qarta për çfarë dojnë me bë. Që është gjaja kryesore. Duhet me mrit aty ku ti ja vend vedit piksynimin. Piksynimi jonë ka kenë me bë me hangër mirë edhe sinqerisht që ja kena arrit, njerëzit janë shumë të knaqën me kuzhinën tonë. Unë thamë që me hi çifti nëse kthehet nga jashtë, ka një dituni, atje që e kanë mësu një zanat, është gjynaf, mos me marrë me punu në shpit vetë. Sepse ka hapsina këtë trek. Mungon po thuj se gjithë qa. Çdo vizit këtu është një udhtim në botën e shijes, një përvojë që mbetet e gdhendur në kujtesë.